fituesit të shumë, lojra pa fund. Kur të shkosh për të bler, mos merr vetëm faturën tatimore, por mbaj mend edhe çmimin. Në një natë të vetme, duhet të gjeni çmimet në kokë, por jo vetëm kaq. Po sfida, gruaja ime është më e zonja se gruaja jote, apo burri im është më i zoti se burri yt. Po në 60 sekonda, aja del dot të fitosh? Nuk ka event që të ndodh në Shqipëri dhe ti të mos luash për të. Nata e çmimeve po vjen në Radio Televizionin Shqiptar. Ti bëhu gati. Audicionet nisin së shpejti. Jeni të ftuar të gjithë pa përjashtim. Mjafton t'i bini në kokë.